qështu gjithë me zemra me i. Po, S'po di, hajde po, qështu. Oj karike dashur, oj karike bukur. Qysh jeni ajni mirë, dashuri, dashuri për të gjithë. Qysh jeni mirë. Oh, ha. O, zot. A ungje? A po O, përshon da. se di që të kesh? Jo, më Çdo di. ditë. O, nda e moj mihri. Ohoj. Jena taku me Ganin. Apet! O, zot, o, zot. Po që qëtu po më dhem, që faqet po më dhomin, edhe që qëtu si brit po më dhomin të kesh. Dole me kulën me shëtit që aty, kur tu shëtit në ato në rrugës pe shofim nga një policin me grun e vetë për dure. Kur ai kështu po na bën. Dhe me te kafi që shihëm masani. Veç aku mu me njëherë, edhe u nisëm na hëtër, hëtër te kafiqi, kur shkojmë kishmëri, ai para neve, kur na takulja. Beso Gani, që sa vjet je martu? Ta që 25 vjet. Ta që dhe mas 25 vjet e martes ti hala kur të hecë rrugës e mon grun për dore. Ta s'kom qare. Pse? Ta se me bo me lëshu me njëherë hindugoj me hargju. Lëm Gania, thasha, po më kallzon diçka, tha po. Tash kur ki dasht mu martu, çka të kanë vetë nona dhe baba? Tha vallojnë, tha nona dhe baba më kanë thonë, si e dën nusën, qysh e dën, çfarë e dën? Ja bona, une e du nusën me konë si hana. Nona ma boni ue, do me thonë pe dojshe të bukur edhe të qetë. Ja bona, jo, oj non, jo, e du me ardhë natën e me ikë ditën sabah. Po dhe, Mërja, di qa ka të re. ha, O, më ka shkru buri po e zi. qa je të pa bre? Burri jam, Mu po e zi. ha, O, gumi si struf, gëne. ha, Kur dal në dritare, mendoj për ty. Kur lehi qeni, ethet mi ka shti. o, zot. A nuk ja pet ko ka munu, di qysh. Kë burri jam i ka lonë gjatë që tash, është tallën ato. Tash? Tash u kthy në pemë në perime. Po, në bujqësi u kthy tash, po. Tha qështut. Je si rësh, je si fik, për ty menja më ka ik. Je si mudh, je si limon, unë të du e ti s'më dën. Po e gjeta ku ki shpin, ko me të hongër si mandarin. O, ja, mirë bol, po mirë si ki jemi. Jena po parive, kena. O, Gania, dish të kesh, dish, o, zot, kur na goj që si priqa. Kur ja nisi drejt që mi kallzu priqat e veta punës atje, dhe dha i ka të lefar. Këtë herë i kish pas me ndomje. Po. E kish vetë njonën aty, qysh e ki emnin? A e kish thonë me lek. Me lek, tha. E ti qysh? Tha, unë i thash pa lek. Jo, ke e fort. Që ja kish bo ai burri grus dhe. Oj gru, thot e kam, thot një problem. Tash ajo gruja. Jo burr, nuk e ki një problem. Po e kem një problem se na tash jena familje. Thot, a po, a, i pikzimit. Kjo thot, po. E mirë, thot, e kena lonë sekretareshën shtatzone. A si problem familjar? A dhe kjo ke e fort. Mas natës parë martesës. Burri pja bën. Si mbas gjitha statistikave edhe shkathtësive tua në krevet, Po, unë nuk jam i pari për ty në shtrat. Ajo, si mbas shkathtësive tua nuk do t'jesh as i fundit, po më duket. edhe kjo ke e mirë. Ja ka bo ai burri grusët. Falë, thot, veç duna, thot, me pranu diçka. E, Çka ashtu? Sa që thot që po qej dashni me ty, thot, po menoj për femën tjetër. Ti kthet ajo. Pu idiot e i poshtër e lapere, Bëll mirë s'po ka djen thonë. more, s'po djen. bëll mirë ka. Unë edhe kur qej dashni me tjetër kon për ty menoj. A kjo ke, kjo Rona. ke e ronë, që ka rri femnën e vet. A, idiot, ai, Idiot, ajo shkret atu mos dit. Po natyra e punës ganis, që të se dhe i ko. Po, pra, pe vet kjo të dashurin e vet. Dhe qa do me thonë xhelozia, bre? Po. Ai pi thot, pa, xhelozia është kur të më sheh mu në rrugë me dikon tjetër. Po. Kjo pja bën, aha, do me thonë edhe ti mu më më pa me dikon tjetër që ajo, a? E, më se përzitha xhelozin me dajakin. E, ka gjë një farë dosti jem, Ë? një farë Al Pacino, nështë e keni një zonin. Thot, nëse jeton për t'ju pëlqyer tjerëve, të gjithë do të jenë të kënaqur përveç teje. Natën e mirë! Luni, luni qika Luni, luni quna Noshta ju dhez puna Noshta ju dhez puna. Hajde luni qika, se ju ka ardita Hajde me tupana, lum baba lum nana Hajde luni qika, se ju ka ardita Hajde me tupana, lum baba lum nana. Hajde luni quna, noshta ju dhe spuna Hajde me tupana, lum baba lum nana Hajde luni quna, noshta ju dhe spuna Hajde me tupana, lum baba lum nana. Hajde pak me defa Hajde me tupana Po na lun lulia Kall me krejt shoqnia Hajde pak me defa Hajde me tupana Po na lun lulia Kall me krejt shoqnia Hajde pak me defa Hajde me tupana Tandri e lulia Kall me krejt shoqnia. Faleminderit. E, uri.